socialist. Më dukesh sigur je po më mirë Arion. Specien zhduke. Jo, jo, një sekond, nga i pamë politike flas. Pasi jo, një sekond. Sa e kam dëgjuar shpesh. Më dëgjoj një sekond. Ta them çka, më kundërshton, s'ka problem. Është agresive dhe është sinuese kjo që jo, thua. Jo, jo, di pse ta them këtë? Jo, nuk ta them, ta them një farë temi nostalgjie, sepse edhe kur nuk kam qenë dakord me reagimet e tua, nuk të kam vënë dot kur në... Se ke qenë? Nuk ke qenë dakord? Ndonjë herë, shumë rrallë. Por, se në mos kur kësha Tiranën. Por, në... Shaka. Dhe edhe aty ke pas drejti, sërë. Nuk mund të vësh në dyshim ty, temi pasionin me cilin ti mbron kauza, cilat partijës e liste i ka dhe në ADN-në e saj. Po, dikush mund tot, i ka, apo si ka më? Për shumë, si duke të fakti që në këto takimet, zotit Rama, si e pa dyshim, sigurisht kam pasur një sfond patriotik dhe temi të rrimë këmbës një identitetit njërzorë qiptarve, kanë munguar totalisht... Dhe kjo nuk është populiste. Dhe kjo nuk është populiste. Dhe duhet a përseris, kjo nuk është populiste. Pa elektorale është, amë. As elektorale fare. Pa është, pa tjede. Dhe tregova një rast pak më përpara që nuk është, nuk ka lidhje me votën për mua, zvotën për mua, dhe unë ty... Nuk ka lidhje, ka lidhje me dignitet një riut dhe me të drejtat themelore të shqiptarët. Dhe unë nuk ta them do të live, sepse nuk është e hishme që unë të regoj një rastimin personal të ditëve të mjatë fundin për i denje madhe, kur unë punoj atje pran një institucionit të jashtë zakonshëm, dhe kur ta të regoj atasin, do ma thua shpërëzaj pësis e the live. Për të reguar aty që te ti, mungesën e mështetit se ne kemi patur nga temi nga shtetë yun për dignitetin tonë njërzorë ratë para, jo ato profesional, sa atës po e diskutojmë. Por, shumë veda e rëndë mendojnë që partia socialiste sot, nga vipamja e ideologjisë saj, nuk është moa ajo partia socialiste që ti themelove në qërëshorët vidit në thënjë, që e ke përfajsuar që atëhere. Mendojnë që është një partia cila... Se këtë termë e populist, unë nuk e shofë shumë negativist, unë vetë nuk e shofë si tjetë. Unë e shofë si një prirët saktuar ku partit e mdha, se që është partia socialiste, cilat janë dhe parti temi dinosaurës, se nuk ka më parti ka ishtë mdhaja, sa që është partia juaj, po lëvizin, sepse ndryshe një parti e tjetë nuk ka si mbajtë në kontrol. Keni shkuar nga një parti e pluralizmit, e zërave kritike, shumë e rjondëve, tani e vetëm ti. Dhe këtë du të themi. Je vetëm ti që delë e kritikon politikat bujësore, je vetëm ti që delë dëmbron interesat, po shumë po marë më rasin e këtyre firmave peshkashenit, i kam shuajtër unë, dhe këtila janë, që disat shkret që nuk ishin borgje, u shkojnë dhe i detyrojnë, i mashtrojnë, i gënjenë, i bëjnë presion. Që kishin borgje? Kishin borgje, pa tjetër, po kush nuk ka borgje? Ne gjithë e tim kush ka karta krediti, ne gjithë e tim kush ka karta krediti, kur e hargjon atë, praktikisht hargjon rrogën e muajtarëshëm, kjo djetë, e tila shoqëria kapitaliste. Po me qëfar drejtë janë mbledhen disa firma, cilat marrin denë borç nga një bankë private, në kushtet komplet të diskutuashme ligjore, dhe komplet diskutuashme ligjore, të diskutuashme, nuk po qëjtë palishme, dhe i marrin dhe e detyrojnë këta të marrin kredi apo borç edhe më qëtrejnëta, për qëfar? Dhe po t'jap një rast. Ja të themu në rasin pra konkret, dhe më thuajti në snushë, 350.000 lek të reja borç. Për ato 350.000 lek të reja borç, një personi i është dashur të japi këtyre peshkashenve 15 pasuri, të luqme dhe të paluqme. Më thuajti, është ndershme kjo apo e? Dhe ku është shteti këtu? Tani më the... Ku është banka këtu? Oke, më the... Dhe qarë duhet bërë që ka mos ndodhi, o? Oke, oke. Dhe po ta them ty, sepse ti e nga ata persona që në ndër të vetmit që ka protestuar për shumë vitesh për këtë qështje. Shiko, më thej disa gjëra bashk për të dalë pikërish kjo pika. Natyrisht që Partia Socialiste është ajo e vitit 1991. Dhe nuk duhet ishtë. A përmënd, që kanë kaluar 33 vite, edhe natyrisht në 33 vite, edhe unë po t'jem, edhe ju po t'jeni, do ndryshojmë, kemi ndryshuar, ne si jemi madha, unë kur shikoj fotot tua të vjetra, shikoj dalimin ajt madha, shu si që kur shikoj fotot e mija... Bëjnë zërë fotot e tua të vjetra, se kam një vjetër parë. Janë të merë, janë të merë. Me mokasina dhe me bishplumbi. Janë të merë. Dhe me qaket lukure, dhe ishe kredaktorës dhe të popullet. Janë të merë, nuk po them, janë të merë, po po them, detyrimisht që duhet ndryshonë. Sigurisht. Dhe partit brënda ciklit të tyre, ose brënda jetës të tyre, kanë cikle, pa më të voglin diskutim. Vinë një pik ku duhet ndryshojnë me do e mos. Për shëmbull,
Ne në 96 kishim arritur në një pikë ku duhet ndryshonim me Doemos. E kuptoj Fatostanën Burg, jo vetëm ne që ishim jashtë burgu, po e kuptoj Fatostanën Burg që ne duhet ndryshonim me Doemos, nuk po përfaqësonim më interesat e tyre njerëzve, që ishin, kishin rënë prej një batërdie që s'ka lidhje me këtë të sotmen, po ju mori një miliard dollar në atë kohë. Ashtu siç në 2001-shin, 2002-shin kishte ardhur koha që po prap kishte ardhur cikli tjetër që ne duhet ndryshonim, dhe ajo që bëri Fatosnano brenda partisë me atë katarsisin e famshëm etj. Po ishte një element për të ndryshuar, ashtu siç patjetër që në 2005-ën kishte ardhur koha për të ndryshuar akoma më shumë. Dhe natyrisht partia ka ndryshuar, nuk shiko, ndryshimin e Partisë Socialiste nuk mund ta shohësh thjesht vetëm ka më shumë që kritikojnë publikisht, shpërthejnë publikisht apo jo, sepse brenda atyre mbledhjeve tona unë përmenda faktin, nuk bëra komentar. Ja, unë po t'jap një fakt. Fakti është që vetëm ti je ai që më fal Sokol. Po të përmend fakt që unë që jam aty brenda e di shumë mirë. Që atje brenda, patjetër që ka edhe zëra atje për te Erion Braçës, ka pasur dhe ka ka ende zëra që brenda Partisë Socialiste natyrisht që grenë çështje të ndryshme, po rrinë edhe përball, edhe me ministra, edhe me kryeministrin. Ashtu siç ka një kryeministër që edhe kur ishim në mbledhje qeverie bashkë, po edhe tani që jemi në kryesinë e partisë bashkë, është shumë kritik. Edhe përkundrejt anëtarëve të qeverisë, po është shumë kritik edhe përkundrejt vetes së tij. Dhe mbase mund t'i duket e re kjo gjë, po janë mbledhje ku unë nuk flas. Me thënë drejtën, sepse më duket vetja i tepërt sa kohë që kritikat janë edhe më tashpra edhe më të rënda se sa ato që artikuloj unë aty apo edhe në publik. Por, keni parasysh edhe një gjë që nuk janë cikle që ndodhin vetëm brenda Partisë Socialiste. Po shikoni laburistët. Po çfarë ishte Tony Blair që e mori e zhvendosi partinë më në qendër? E gjeti në të majtë dhe e zhvendosi. Unë nuk e kritikova këtë, unë thjesht po desha të pyes se ju jeni dakord me këtë apo jo? Çfarë ndodhi? A jeni ju dakord me këtë apo jo? Çfarë ndodhi pas Tony Blairit? Që ndodhi, Gordon Brown filloi ta zhvendoste nga qendra më brenda në të majtë. Po që ndodhi me vëllezërit Miliband, donin ta zhvendosin akoma dhe më në të majtë. Po që ndodhi pastaj, njëri për vëllezërve donin ta zhvendosin më majtë. Sa i që mbështeste Tony Blair, donin ta qonte akoma dhe më në qendër. Po që ndodhi pastaj, se nuk më vjen emri tani, me atë ekstremistin e majtë. E shtyu e qoj dhe në të majtë saj që... David Livingston, po. Saj që filloj të egzaltonte... Jeremy Corbyn. Falemderi që më sëllëme. Që ndodhi? E qoj në cep fare, e qoj në të majtë fare dhe humbi shumë thellë. Që pëndodhë me këtë që është tani? Po është vendos pak edhe më në qëndër. Që ndodhë me kryetarin e Bashkisë Londrës? E ka bërë edhe më liberale. Këtë gjë, pra janë cikle që ndodhin brenda një partie dhe s'duhen parë. Kështu, tani vim tek çështja që... Jo, duke qënë një majt doktë, pyta, a jene dakord me këto apo jo? Sa ko kam hapsirën time, për të qënë një majt brenda kësaj partie që zhvendoset, edhe në qëndër, për pa tjetër që jam dakord, letë konkuroj kjo ideja ime brenda partisë me një ide tjetër liberale atje brenda. Pa më të voglin diskutim, që problem ka? Që të konkurojnë dy ide brenda një partije, tre ide brenda një partije, katër ide brenda një partije. Ato të mikrokredive. Marrin shumë konkret. Që një person të vim tek 350.000 lekë treja borx. Ja, do ta shpjegoj. Dhe për këtë në fund fare humb 15 prona të veta, tunçme të patunçme. Do ta shpjegoj Sokol. Dhe ku është u ligji, dhe ku është u shteti, dhe ku është këtu temi solidariteti? Ku është majta? Jo, ku është majta? Edhe solidariteti. Ku është? Po tani një person që ka 15 prona, natyrisht që duhet me ndonëte që në kryet e erës për një kontratë serioze, të lishme, transparente, e që natyrisht duhet i kishtë të përfshirët gjitha këto. Êshtë thjesht kjo gjë. Me gjitha të, zotria ka plot drejtë. Ka ndodhur një proces që rezulton në fundore të jetë zhvatës. Shikoni, historia mikrokredis është historia e shoqërive të kursim kreditit lindur në qytet për të adresuar problematikën e mungesës së parave për të financuar prodhimin në fshat. Si ishin të ndërtuara? Shiko, kanë bërë një gjë shumë të mirë sepse ndërtuan komunitete. Cilat ishin komunitete? Ishin komunitete e buqve që kontribonin në një formë lotarie të dikurshme, po që ishin depozita që kryuan shoqërit e kursim kreditit e që drejtusi
bordi që kishin këto shoqëri kursim kredi, financonin tek gjithkush me kredi, bujkë që kishte nevojë për të financuar prodhimin e tij, për të rritur, për të bërë një serë e kështu me radhë. Kshu lindën. Ça ndodhi më pas? Që aktiviteti u zgjerua dhe shkoi përtej depozitave. U krijuan institucione mikrokredie që kishin para të tyre e që jepnin kredi me interesa që kanë qenë deri 4 vite më përpara 220%. Po sot sa? 200 sot janë ulur sepse Banka Qendrore e Shqipërisë janë ulur sa? Për shkak ja po jau them, janë ulur me 3 herë, 4 herë. Kanë shkuar në nivelin e 48 dhe 50%. Po kjo duket normale kjo lëshim? Jo fare, do bien akoma më poshtë. Po ky është modeli, m'fal Sokol. Ky është modeli, ky është modeli Shark Loans. Të lutem, më lër që a ti e di çfarë është? Më lër që ta shpjegoj Sokol, të lutem. Më lër që ta shpjegoj, sepse duhet. Janë ato borxhet që mafiozët i japin. Sokol, të lutem. Në momentin që ti ske para ti kthesh, ato të marrin gjërat e tjera. Sokol, të lutem. Dua që ti jem sa më i qartë, sa më i kthjellët, sepse informimi, unë mendoj që informimi është thelbi që këta njerëz, më fal, që këta njerëz mos shkojnë të marrin kredi në këto institucione. Është një thirrje që i shkon buq vetëm. Ti e di që Kosova i ka ndaluar këto? Po të lutem Sokol, do më lësh që ta mbaroj dhe pastaj më pyet për gjithçka. Po pse kjo është ideja saj, shikoj. Ktu është një sekond. Se ju po thoni, ti themi njerëzve, shikoj, ktu është drogë. Jo nuk është kështu. Jo, më dëgjom, Po këtu mos shko. Lutem, dëgjoj. Ti e ke më kollaj mbyll fare. Sokol, lutem, dëgjoj. Ato unë do ta them. Ato unë do ta them. Tani aktiviteti i kreditimit ekziston në çdo cep të botës. Patjetër. Është i lirë. Licencohet përkundrejt kushteve që vendos Banka Qendrore e një vendi dhe natyrisht kontrollit që ushtron Banka Qendrore e një vendi. Ka pasur kontroll të rast? Po më lër pra të shpjegojmë Sokol, do t'i them të gjitha. Okay. Të gjitha pyetjet që ju keni do t'i kthej një përgjigje. Pra, është aktiviteti liçëm, ashtu siç aktiviteti i shitjes së borxheve për të ulur jo vetëm masën e kredive të këqija në sistemin bankar, këto janë jo banka, po në sistemin bankar, po edhe për të ulur shpenzimet e tyre, sepse kanë shpenzime ekstra shumë të mëdha për të ngritur struktura brenda tyre që të mbledhin borxhin e keq. Natyrisht që është një aktivitet që ndodh në të gjithë botën. Është me risk, po është me risk. Krizën e 2008-s, borxhet e këqija e shkaktuan në Amerikë. Se ma tha, po e thoni vetë, Tani unë nuk kam gjë për të shërur së këtë. Do të thotë që krizën atje e shkaktuan në këtë gjëra. Çfarë ka ndodhur? Që ne lapsi nga cili se merr vetë, nuk po merr vetë ekonomia, akoma. Dhe ekziston rreziku që mund të ndodhi që të bie prapë në atë kolaps. Por po them, edhe një herë tjetër, që janë aktivitete të liçme, janë aktivitete të licencuara. Tani të vim tek ajo që është thelbi. Nga 26 shoqëri kursim krediti, vetëm 5 prej tyre janë marrë me aktivitetin e shit blerjes së borxheve të këqija. Janë borxhe që i kanë blerë tek bankat, ashtu si që janë borxhe, se dëgjova një deklaratë të tyre dje, të këtyre shoqërive të mikrofinancës, janë borxhe të këqija, edhe të shoqërive të mikrofinancës, që po përsëri si bankat, kanë vendosur që këta aktivitet më mirë të ashesin, kredin e keqe të ashesin, me humbje, pa diskutim me humbje, se sa ta kenë kosto brënda bankës, apo se sa të prishin imazhin e portofoleve të tyre. Këto 5 shoqëri kursim krediti, me njëherë, kanë marë borgjin, që unë ti, kushdo tjetër, a i zotria, e ka patur një bankë, apo e ka patur në një shoqëri tjetër të mikrofinancës. Dhe si e kanë blerë borxhin? Principal interesa, penalitetet. Çfarë kanë bërë? Kanë kërkuar të ristrukturojnë kredin. Pra nuk kemi të bëjmë me kredi të reja, po me ristrukturim të kredis. Dhe me ristrukturim kredis kanë ndodhur që edhe kanë rritur interesat, edhe kanë ulur interesat. Dhe çfarë kanë bërë? Ajo që e ka vrarë gjithë procesin është mungesa e transparencës. Erjoni, Sokoli, ai zotria nuk e ka ditur fare që banka e tij e ka shitur kredinë e tij. Nuk e ka ditur fare. Dhe në kushtet kur këta kanë ristrukturuar kredit në mënyrë të njëanshme, pa vëndjen i Sokolin, pa vëndjen i Erjonin, e tjerë me radhë, kanë bërë të mundur që unë mos paraqitem para bankës për të paguar kësin. Dikush tjetër nuk e ka pas e mund të ketë qenë djeni dhe nuk ka pasur mundësi ta paguajë këstin. Atëherë çfarë kanë bërë? Kanë futur në sistem penalitete dhe shumë të rënda, duke e bërë vlerën aq sa ju thoni. Dhe çka ndodhur akoma më tutje, sepse kredinë kanë blerë bashkë me kolateralin nga banka. Dhe çka ndodhur akoma më tutje, kanë filluar të zbatojnë ekzekutimin e kolateralit. Tani, të ndalemi në një pikë.
ose në dy gjëra themelore. Kushdo që merr borxh duhet të dijë që borxhi i tij nuk shuhet në asnjë rast deri në momentin që paguhet. Ndërkohë që në krahun tjetër, ekzekutimi kolateralit është jetik, është proces jetik për sistemin financiar të vendit. Nëse kolaterali nuk ekzekutohet, atëherë bankat natyrisht do humbin në vlerën e tyre. Dhe kur humbin në vlerën e tyre, pastaj zinxhiri vazhdon siç vajti në Amerikë. Dhe këtu jemi në pikën që kanë marrë kolateralin e kanë çuar në gjykatë për të marrë vendim konfiskimi. Jo, një sekond, konfiskimi. Dhe pasi gjykata ka marrë një vendim, ka përfunduar çështja tek ata që në gjykimin tim janë dy banda të mëdha përmbaruesish. Dhe nuk e bëjnë këtë thjesht vetëm me kreditë këqija apo me kolateralin që ka buruar nga kreditë këqija. E bëjnë edhe me gjobat e institucioneve publike. Këtë gjë e bëjnë me gjobat e IKMT-s, e bëjnë me gjobat e AKU-s, e bëjnë me gjobat e takimeve, e bëjnë me gjë, sepse unë se pranoj dot këtë që institucionet shtetërore të kërkojnë ekzekutimin e një titulli ekzekutiv apo një gjobe ku diun të tjerë me radhë, ta kërkojnë përmes përmbaruesve privat, kur atje ka një përmbarim publik shtetëror i cili mund të shërbejë pa grabitur edhe pa zhvatur njerëzit. Atëherë çfarë ka ndodhur? Çfarë apo çfarë ka ndodhur? Shikoj, të lutem. Para 3 vitesh i kam kërkuar se këta apo? Më fal. Para 3 vitesh i kam kërkuar guvernatorit të Bankës së Shqipërisë pikërisht dy gjëra. E para, interesat, e dyta, penalitetet. E treta, proces transparent rregullativ. I ka bërë të gjitha. Guvernatori i Bankës së Shqipërisë ka marrë vendim, Banka e Shqipërisë, sepse e personalizoi kjo guvernatori, ka marrë vendim që vlera e penaliteteve të mos jetë më e madhe se sa 30% e pjesës së mbetur pa shlyer të kredisë, sepse aplikoheshin mbi të gjithë kredin. Jo, 30% dhe nuk ka qenë kur 30%, ka shkuar edhe 100% penaliteti vetëm për pjesën e mbetur të pa shlyer të kredisë. Një, çka ka bërë MCA-ja? Ka shkelur pikërisht këtë rregull. Pse i është pezulluar licenca? Sepse është verifikuar që ka shkelur këtë rregull. Ju pezullua tani, jo? Jo tani. Tani ju revokua licenca. I është pezulluar më herët licenca. Pasi i janë bërë dy kontrole, të drejtë për drejta. Pse i janë bërë kontrolet? Sepse procesin e shit blerjes së borxhit, Banka e Shqipërisë, me rregullore të brendshme, e ka klasifikuar si proces kredidhënie. Dhe në momentin që e ka klasifikuar si proces kredidhënie, ka fituar të drejtën për të mbikëqyrur procesin e kredidhënies. Pra Banka e Shqipërisë, guvernatori, të lutem. Të të mbylleshim fare, si që ka bërë Kosova. Unë jam shumë dakord që të mbyllen. Jeni dakord që të mbyllen? Po mos më thoni komunist pëse. Jo, nuk tash komunist, unë tash je i majtë. Ore, juve, dakord, e mirë kuptoni këtë gjë. Ka të tjerë që thonë po të nëri lirit e biznesit, lirit e sipërmarjes. Lirin e vjedit? Në fakt, kjo është të kufizosh zhvatjen e njerës. Pra, dakord. Tani, unë mendoj që Banka e Shqipërisë është në huli të mirë, në këtë moment që flasim. Pse? Sepse ka marrë në administrim të dyja kompanit. Edhe këtë më të anë, edhe atë tjetë më të disë. A do t'i këtesh do t'njerës dhe parat? Të lutem, qëfar njerës dhe parat? Këto pra që i ka rëmbyrë? Sokol, të lutem. Se e atë që i ke shvatur? Sokol, të lutem. Paguajnë detyrimet? Sokol, të lutem. Ashtu. Detyrimet po patjetër. Të ndajmë gjënë. Nuk bëhet fjalë për depozitat të qytetarëve, që duhet ja u garantoj dikush, ja u kthej dikush se janë të garantuara, Agjencia e Sigurimit të Depozitave është marrë me këtë gjë dhe vazhdon të garantojë depozitat qytetare. Bëhet fjalë për borxh. Tani, me procesin e qartë të administrimit nga Banka e Shqipërisë, ka çuar inspektorë të vet atje, në të dyja kompaninë. Po ndodh që poftohen qytetarët që të çojnë ankesat e tyre për gjithçka ka ndodhur me kredinë e tyre, pra me borxhin e tyre, përmes këtyre dy institucioneve. Pra banka, inspektorët e bankës po presin pikërisht ankesat e qytetarëve. Dhe natyrisht, në një proces ku janë shkelur rregullat e vendosur nga Banka e Shqipërisë, do të ketë rillogaritje. Do të ketë rillogaritje. Po patjetër, do ta sqarojë guvernatori, është nesër në Komisionin e Ekonomisë, do ta sqarojë banka e tjerë mëna. Po ama keni parasysh që po ndodh për herë të parë një proces falimentimi i dy kompanive që nuk janë banka, janë jo banka, institucione financiare, jo banka. Dhe natyrisht do duhet që të bëjmë ndryshime të tjera regulative për të caktuar administratorët e këtyre dy kompanive për ta adresuar këtë problematikë deri në fund. Okay. Tani, cili është shqetësimi im? Rrugës kur po vije këtu, unë besoj që ju nuk e keni problem ti përmend. Apo jo. Dëgjoja reklama se i gjithë ky proces po shkon në një
sul më agresiv për kundrejt veshve të qytetarë. Pa tjerë më kanë zaptuar mediat. 300.000 lek, 350.000 lek, 400.000 lek, 10 milion lek e tjerë më radhë. Dëgjoha dy institucione. Njëri ishte Jute Kredit. Mos e vri mendje, mos dil nga parimet e tua, s'ka asnjë problemi, nuk e para, mos i cëno parimet, ajde merr lek tu. Natyrisht kjo nuk shkon. Kjo është e tepërt. Dhe unë do duaj që institucione të tjera për te Bankës Shqipërisë, që monitorojnë median, me të tilla reklama që janë abuzive, më herët ishte t'ja para për 7 minuta. Dhe e mbajnë mend si tani që e kisha... Po këtë kodit ti verifikosh dokumenta që thua ti, kur e ta e për 7 minuta. 7 minuta dhe vetëm me kartë identiteti. Ja ta e për 7 minuta, aty nuk e një. E kam pyetur zonjën... E kam pyetur zonjën që më thollën në Komisionin e Ekonomistë, më ndriçon të mua për aktivitetin e këtyre shoqërive, atje. E solën para një vitje ca, e solën atje dhe i thash, mund më thuash se si ti je parat për 7 minuta, ja unë jam këtu. Urdro, ma simulo këtu para, për jo, thasë, së mërën për 7 minuta, për mirë, si mundet që ti t'ju flasësh njerëz dhe t'ju thuash që për 7 minuta, vetëm e kartë identiteti unë t'ja plek. Si mundet. Pra, kjo duhet goditur, institucionit tjetër ishë një kredo pikal, që thoshte, që ajde mërë para vetëm e kartë identitetit, kredia parë është falas. Që du me thëmë kredia parë është falas? Mund ma thonë qash, ore, sinqerisht, është përqeshur dhe përqarë. Sinqerisht, ta të rëzojnë shkollën që ke bërë, masterat që ke marë, se unë s'kam doktoratura, shqyqyrë, do me thëmë, e të gjithë, ta rëzojnë ta edhin për tokë. Ore, si mu, ore, që du me thëmë kredia falas? Që du me thëmë kredia parë është falas? Që du me thëmë? Që zdo ta shlyesh? Sepse unë jam i bindur që a i që i të gjonë thot që po shkoj atje që të marrë kredi falas. Nuk do të shlyhet parën që do më japin këta, të dytën, të tretën, këto do të shlyhet. Në më thonë. Psikologikisht aty të shonë, po. Ama, një institucion që meret me mediat audiovizive e ku dihun të jemi atë, duhet të ndaloj këtë fushat. Është një fushat kriminale. Kriminale. Që kërkon të josh njërës që janë realisht në nevoj për para. Kur ledzoja në faqen e asa judës, që rifinanco kredin tënde, dhe i drejtoj e fermerve, dhe interesi ishte 39%, 39%, se the është ullur, se nuk ma dhanë fjallën, se the është ullur, jo, nuk është ullur, sepse ishte 220%. Po 220 është qmënduri, po 39% është prapë vjedhi. Sokol, unë të japë buqë që kam paguar 220%, buqë në zonën time elektorale. Shmer, skandal. 220%. Skandal. Buqë, të mitë. Pra po them, 39%, e vetë me gjë që më shkoj, nuk më lanë në Komisionën e Ekonomistit me ja fjallën, po e bëj këtu ke ju, mos shkoni atje. Nuk duhet shkuar atje, fare. Nuk duhet shkuar, më mirë sakrifiko. Sakrifiko dhe në qik në ushqim në bimës, e ku di unë t'je më rrasë, se sa t'lësh tokën, serën, lopën, delën, e gjdo gjë tjetër t'alësh kolateral atje. Nuk duhet të ndodhë kjo gjë. Heron, unë të falenderoj shumë, unë besoj që njerëzit ka nevojë të dëgjojnë mesazhe të tilla. Një nga arsyet që edhe pse mua mos jem dakord. Po shumë nga si të flasësh me një deputet realisht më. Heron, faleminderit shumë, shpresoj të jemi sërish bashkë. Sokol, shumë faleminderit për mundësinë që më dhat për të folur edhe për këtë çështje. Janë çështje që nganjëherë mbeten jashtë vëmendjes, edhe për mua pavarësisht se duket që është punë, është edhe pasion mbi gjitha, sepse njerëzit duhen sqaruar. Faleminderit shumë, ishte kënaqësi. Shumë faleminderit. Rezistori këtë e sërish nesër në ratesë në droni në ABC News, pas pak Artur Zhemi 360 gradë. Dhe nesër në ratetë nga Sokol Balla, natë në mirë. Sporti këshu është, do fitosh, do humbësh. Në politikë është pak më ndryshë, unë e thëmë shpesh, do më thënë, që kanë politikë njëre që humbin, pa tjede, po ka edhe që nuk humbin asje. Futbolin, me gjitha, duhet dali nga kjo suaza ku shpenzohen para shumë. Në harkun e një viti, ka edhe mund, ka edhe sakrifica nga ata që përbuin në rrath parë dhe pastaj nga ata që s'përisin fush dhe pastaj vjen dhe që e fundë dhe që s'ka baron. S'ka baron. Për takuar shqiptarët nuk është asin herë shpejt. Ma dhe jo është vonë. Dhe naturisht, të është një arsye shumë mirë që për te dovi me përtjake, aty e njështë dhe të jetë të zëtë. Dhe në qofë se ne nuk arim dot të organizojmë punëtorët shqiptarë në Greqi, për të kërkuar një të drejtë themelore të tyre, si që është e drejta, e njohjes pensionit tyre, e njohjes sigurime e shëqërore të tyre, natyrisht që nuk kemi bërë asgjë, dhe duhet ta bëjmë këtë gjë, që ne duhet i japim fund, si dy popujt të civilizuar, historisë, se qëndis luftës midis njëri tjetrit. Ne nuk kemi sulmuar kënd,
Ne kur një historinë tonë nuk kemi bërë pjesë në ndonjë sulmi për të marrë territore, për të pushtuar, dhe nuk kemi asnjë pretendim të tillë, po aha, nuk mund ta pranojmë që të tjerët kenë një sjellje komplet të kundërt për kundrejt nesh. Si mundet që në tavolinën e NATO-s të ulen kryeministrat e dy vendeve, presidentët e dy vendeve, ministrat e mbrojtjes të dy vendeve, ministrat e jashtëm të dy vendeve, që kanë gjendje, kanë praktikisht gjendje lufte midis tyre? Si mundet?